Mirë mbrëma të nderuar miqtë e emisionit Progres. Kam kënaqësi që po takohemi edhe sonte ashtu sikur çdonte ajte tjetër. Sonte kemi një musafir shumë të veçantë, na ka nderuar me pjesëmarrjen në këtë emision si dhe me prezencën sigurisht, kryetari i komunës së Shtimës, zotrit Qemail Aliu. Mirëserdhë të shumë kënaqësi që jeni sonte me ne. Mirë mbrëma për ju dhe për të gjithë teleshikuesit të televizionit tuaj që po na ndjekin në këtë moment dhe faleminderit për ftesën. E thash që kemi kënaqësinë dhe na keni nderuar me prezencën e juaj edhe si personalitet, po të njëjtën kohë edhe si përfaqësues i një qyteti fqin, kështu i komunës tonë. Si pyetën puna prej kur ju jeni tashmë në krye të këtij qyteti dhe kësaj zone? Atëherë faleminderit shumë për ftesën. Është hera e parë që gjendem në televizionin tuaj dhe në emisionin tuaj, një emision që ka përshtypjet më të mira si do mos në regionin ton, si që dini ne si qytet, si komunë Shtimës, gravitojmë në regionin e Ferizoj dhe paka shumë të leshikusit janë gjithandej kësoj zone që quhet 05. Sa i përket pytjes, normal, ne me 8 djetor të vitit që kaloj, do më para një muaj, e bëm gjysmen e por të mandatit por, do më kemi mbushur 2 vite qeverisit. Normal, si që e dini, jo dhe gjithë të lishkuësit në komunën e Shtimës pas 2 dekadash ka qeverisë dhe më kryesisht një subjekt politik edhe në kohë të gjatë një kandidat kanë ndru pushtetit dhe këtë rast ne si lëvizjeve vendose kemi fitu besimin e qytetarëve për qeverisë me komunën e Shtimës. Normal, sfidat në fillim gjithmonjën, si sfidat e fillimit, shto faktin që edhe ndryshimet që janë të zakonshme në qytetet tjera në komunën e Shtimës kanë ndodhur për herë të parë dhe janë prit pak me, si më thonë, me skepticizëm, po tashti është nënkuptuar dhe kuptohet drejt që ndryshimet e pushtetit jo çdo herë janë të këqija, në këtë rast janë shumë të mira. Ne, si që keni pas mundësi me ndjek edhe fushatën tonë elektorale, kemi pas një program gojja ambicios me shumë premtime, të cilat po përpiqemi bashkarisht me ekipin tonë të i realizojmë. Jemi rrugës në barë për të i realizuar. Përveç vitit parë që ka qenë normal sfidus edhe në shtrirën e qeverisës tonë, po edhe në kompletimin e ekipës, pastaj ju e dini që viti 2022 ka qenë vit sfidues, jo vetëm për komunën tonë, për të gjitha komunët, sepse sa po kishim dalë nga një pandemi që kishte kriju impaktin e vetë, po ashtu ishte edhe impakti i luftës mes Ukrainës edhe Rusisë, i cili kishte bërë që çmime të rritin në ajo periudha inflacionit, hezitimi kompanive për të fillu implementimin e projekteve tjere tjere, kanë qenë sfida, me gjatë ja kemi dalë në banë, që në vitin e parë ne kemi arrit me implementu bugjetin e komunës Shtimës, edhe pse ishte një bugjet i miratum nga para arsit tonë, edhe si pasoj, dhe mos si efekt i menagjimit të mirë, ne edhe e kemi fitu edhe grandin e performancës, që me datën 9, dhe mos do të shkojmë të firmosim edhe të kuptojmë radhitjen ku do të jemi në mesën e 19 komunave në Republikën e Kosovës që fitojnë grandin e performancës dhe kjo do të thotë edhe qindra mijëra euro më shumë për komunën e Shtimës dhe për qytetarët e saj si efekti një qeverisë të mirë, korrekte dhe ligjore. Të ndalim e pak të këtë ndryshime që u bë mes qeverive, mes pushteteve lokale, si u bëndën kështu qytetarët e Shtimës për punën e juaj, për projektet që ju i keni prezentu në fillim, pastaj deri tek finalizimi i tyre? Po, ne kemi ardhur me një program i cili ka qenë i analizuar mirë, që ka buru nga takimet, nga dëgjimet që kemi pas në të gjitha fshatrat, lokalitetet, po edhe në të gjitha lagjet të qytetit. Ka qenë një plan program i cili përveç që ka pas vizionin tonë si qeverisë e re brenda, i ka pas edhe nevojat dhe kërkesat që kanë buru nga vetë qytetarët. Normal, oferta ka qenë dinitoze, po ashtu ne si qytet i vogël njihemi dhe më e njohim njëri tjetrin. Qytetarët
na kanë besu mua personalisht po dhe ekipes time dhe plan programit tim, për të cilin ju jemi shumë mirë njohës edhe këtë besim që na është dhënë prej ditës parë e çdo ditë me radhë po mundohemi t'ju kthejmë me plane dhe me projekte konkrete dhe me një qeverisje të ndeshme edhe korrekte ligjore. Me çfarë projekte nesër të krejt punën e juaj në shtime? Po, ka pasur shumë projekte, domthonë infrastrukturore, po fokusi unë është shëndetësia dhe arsimi po ashtu. Mund të përmendim disa prej tyre. Vitin që shkoi, domthonë 2023-ën, po fokusohem më shumë me këto projekte të vitit të fundit. Vlen të përmendet asfaltimi i rrugës, ajo që quhet tranziti i komunës Shtimës, i cili ka qenë një aks i demoluar dhe që domthonë ka pas impakt shumë negativ, sidomos në operatorë që kanë makineri të mëdha, po edhe në qarkullimin përgjithësi të automjeteve. Ndërtimi, fillimi ndërtimit të qerdhës në fshatin Godancë është një projekt i madh, po ashtu që është filluar dhe pritet të mbaroj shumë shpejt. Ndërtimi i shtabit të Rancës është një projekt që bashkë me shoqatat e dalë nga lufta e kemi përcaktu si prioritet dhe si një, si me thonë, monument, një objekt i rëndësishëm për luftën çlirimtare në zonën e Neredimës, këtë rast në komunën tonë. Rregullimi i rrugës të Kulla e Lirisë mbi memorialin e masakrës së Çakut, po ashtu është një vepër infrastrukturore që është në fazën e fundit dhe është projektuar dhe është implementuar në vitin që kaluam. Biblioteka dhe arkiva e qytetit është një nga objektet më moderne që tash po bëhet pjesë e aktiviteteve arsimore dhe kulturore dhe shumë shpejt presim ta promovojmë. Rregullimi i urës dhe zgjerimi dhe asfaltimi i një aksi që është shumë i rëndësishëm për zhvillimin e disa fshatra në komunën e Shtimës, është rruga nga Pjetërshtica që kalon në Përcaralev, në kalon në fshatin Zbërc, Godancë e përmi poshtëm dhe del në Gjurkovs. Është një aksi që do t'ja shtoj zhvillimin atyre fshatrave në atë rrethin. Është ndërtimi, e kemi një farë pakti të një memorandum bashkëpunimi me jetimet e Ballkanit për ndërtimin e 30 shtëpive në komunën e Shtimës për 3 vite. Këtë vitin që shkoj janë ndërtu 10 shtëpi dhe presim këtë vit dhe vitin e ashëm nga 10 shtëpi për të gjithë qytetarët e komunës Shtimës të pastre dhe që ka nevojë për kulm mbi kokë. Transformimi i rrugës në fshatin Vojnovs është po ashtu një projekt që tashmë është implementuar me trotuar dhe me ndryshim. Projekti i renovimit të plot të në shkollën e Minduraku si dhe në gjimnazin në Infrashi kanë qenë dy projekte nga 200 mijë euro për secilin, që është bërë në bashkëpunim me fondin e eficiencës. Funksionalizimi i qerdhës në fshatin Muzeqin, po ashtu është një nga projektet që e kemi realizuar në vitin që e lëm pas. Po ashtu renovimi i objekteve shëndetësore dhe arsimore në vlerë prej 200 mijë euro janë disa nga projektet që ne kemi realizuar në vitin 2023. Furnizimi me pajisje për kabinete në disa shkolla në komunën e Shtimës vetëm ka ndodhur gjatë vitit që lan pas. Kemi bënë një ndërhyrje në rregullimin e stadiumit me bar sintetik, është një projekt mes nesh komunës tonë dhe FFK-s me një vlerë prej 250 mijë euro, si dhe shumë shpejt përveç rregullimit të bazës edhe barit sintetik, ne presim në një bashkëpunim që kemi me Ministrinë e Kulturës investimin në tribuna dhe në ndërtimin e një stadiumi që do të jetë stadium modern me një vlerë 2 milion euro për të gjithë sportdashësit dhe futbollistët e komunës së Shtimës. Rregullimi i ndriçimit publik në 10 fshatra, po ashtu rehabilitimi i një nga segmenteve që ka qenë më problematike të kanalizimit që fillon nga fshati i Godancës deri në Gjurkovs, po ashtu këtë vit vazhdon segmenti i dytë nga fshati i Gjurkovs në fshatin Muzeqin përkatësisht në fshatin Vojnovs, si dhe ndërhyrje të tjera në
infrastrukturore në të gjitha lokacionet e komunës tonë. Vlen të përmendet edhe një domthonë në bujqësi e kemi një projekt për kullimin e tokave bujqësore që është një bashkëpunim mes Ministrisë së Bujqësisë dhe Komunës së Shtimes, ku dikon rreth 215 hektar që janë përmbyt nga të reshurat përmes këtyre kanaleve kulluese do të evitojnë këtë problematik. Rifillimi i punimeve në rrugën 2.8 kilometrëshe në rrugën 7 me shkurti, po ashtu është një nga investimet tona që e kemi fillu, ka mbaruar një pjesë e rëndësishme dhe pritet të mbyllet, janë ato unazat e qytetit, kjo nga rruga Anton Qeta në drejtim të rrugës në dalje të shtimes për në drejtim të qytetit të Lipjanit, po ashtu kemi filluar punimet në ndërtimin e 5 parçeve në komunën e shtimes, ndërtimin e stacioneve ku ndalon stacioneve të autobusve, tashmë vetëm është një projekt 2 vjeçar që në 7 fshatra ka mbaru, pritet edhe në 7 ose 8 të tjera këtë vit. E kështu me radhë, domthonë ka një mori projektesh të cilat janë realizu përmes fondit të investimeve lokale që kemi buxhetin lokal, po ashtu edhe përmes bashkëpunimeve që kemi qoftë me ministritë e linjes, po edhe me organizatat e tjera kombëtare. Sa ka qenë sfiduese me i realizu krejt këto projekte që ndoshta janë realizu disa prej tyre edhe në një kohë të njëjtë, po të njëjtën kohë edhe po bëhet fjalë për disa projekte ose disa investime që ndoshta ishte dashur me përfundu më herët se për nga rëndësia, do të thotë. Kanë disa investime që ndoshta ishte dashur me u kry më herët dhe mos me qenë ndoshta barë për juve. Po, ju thashë që ne kemi ardhur me një plan ambicioz dhe për ta realizuar një plan të tillë që janë dikon rreth 107 premtime që i ka listu Instituti GAP, edhe siç e thash paraprakisht jemi rrugës në barë për t'i realizuar deri në fund të mandati. Normal punohet me një dinamik të madhe, me një zell edhe për kushtim të madh nga unë po edhe nga gjithë ekipa ime qeverise. Vlen të përmendë që vetëm vitin e 2023 kanë qenë dikon rreth 100 aktivitetet prokurimit dhe ne kemi arrit në bilancin vjetor që kemi bërë dikon buxhetin në total të harxojmë rreth 96% dhe pjesën që është pak më e vështirë e din ata që mirën me qeverisën lokale, realizimin e projekteve të investimeve me kapitale kemi arrit në masën 91.28%, diçka që është vështirë e kapshme për shumë arsye, sepse procedurat janë pak birokratike dhe ligji i prokurimit është i tillë që shpeshherë përkundër vullnetit dhe angazhimit që mund ta ketë qeverisja lokale, shpeshherë janë disa mekanizme që nuk janë dorën tonë dhe që mund t'i handicapojnë dhe t'i bëjnë që mos realizohen të gjitha. Kështu që me këto rezultate jemi të kënaqur ne, besoj edhe gjithë qytetarët e komunës Shtimes. Komuna Shtimes, ju e dini që është në raport me komunat për rreth, ka qenë ngjitur në zhvillim, për shumë arsye nuk do të ndalem tashmë, se e kam thënë disa herë. Dhe ne përveç që kemi planin edhe vizionin, ne po projektojmë projekte të cilat burojnë nga kërkesat dhe nevojat e qytetarëve përmes dëgjime publike dhe takimeve që kemi vazhdimisht me qytetarët e komunës tonë, po edhe vizioni jonë edhe premtimet tona elektorale. Kështu që po besoj që po bëhet një punë e mirë dhe një punë dinamike, e cila vetëm po dinamizohet nga viti në vit. Viti që ju thash viti që e lam mbas është ka qenë një vit me plot suksese, ndërsa viti që po vjen, viti 2024, do të jetë shumë edhe më i mirë se sa viti 2023. Kështu që në një farë mënyrë jemi të kënaqur, po kjo nuk do të thotë që ne do të ndjehemi të relaksuar edhe tashti të vetë kënaqemi, po ne vetëm
Çdo ditë më shumë do të shtojmë angazhimet edhe do të zgjerojmë gamën e projekteve në të gjitha sferat, siç e thash, qoftë në investimi kapitale, po ashtu në shëndetësi, po ashtu në arsim, në subvencionimin e këtë rast të studentëve, po e përmend bursat që ka qenë një prem zotimi një elektoral, ne kemi gjetë 24 bursa kërë kemi ardhur në qeverisje, që në vitin e parë i kemi rritur në 50, këtë vit i kemi shpërnda 80 bursa dhe vitin 2024 e kemi nda bugjetin për shpërnda dyko 100 bursa për studentët më të mirë të komunës tonë dhe jemi në fazën ku po e mendojmë ndarjen e një stimuli qoftë do mund diçka më pak se sa bursat për student për më të mirë të shkollave mesme me pretendimin që të shkojmë pas edhe për nxënësit më të mirë, më të dalluar të shkolla fillore. Kjo si një stimulim për nxënësit e mirë dhe për sukseset e tyre. Në vitin e kaluar, kur u bë ditur edhe buxheti prej anës së qeverisë, u pa që komuna Shtimes tash e ka buxhetin pak më të lartë se çka ka pas zakonisht. Sa ju gëzon ky fakt dhe ndoshta sa ju jep edhe motiv për projekte të reja, po të njëjtën kohë edhe ndoshta një situatë më komode për me realizuar projektet që ju i keni në plan. Po, është e vërtet ju, si që keni pa, ju edhe të gjithë teleshikuesit e qytetarët e Komunës Shtimes, po edhe të Republikës Kosovës, ka pas tema që janë ngritë, dhe më edhe për studiot televizive, po edhe në Parlamentin e Republikës Kosovës. Kryesisht për këtë gjë janë kujdes deputetet e Partisë Demokratike, diçka që nuk është shumë njerëzore etike, sepse Partia Demokratike Komunën e Shtimes e ka qeverisë për 2 dekada, dhe jemi në situatën ku jemi, dhe më thonë, si që e përmenda, jemi të ngecura në zhvillim në raport me qytetet e tjera, dhe ata që e kanë pasë për barë dhe për siper, dhe kanë pasë, si më thonë, besimin e qytetarëve për të dhënë zhvillim Komunën e Shtimes, ata këtë nuk e kanë bërë, ma dje edhe tani që ka ardhë, dhe më një qeverisë që e ka edhe vizionin, po dhe po dëshmojt që i ka dhe kapacitetet për të zhvillu, ajo tentohet të pengohet nga këto debate që nuk janë as pak korrekte. Po, ne është e vërtet që ne kemi punu, kemi hartu projekte, si thash, edhe jemi shumë të kënaqur që projektet tona po mbështeten edhe financiarisht, qoftë nga ministrit, po edhe nga partnerët dhe bashkëpunëtorët që po gjejmë në organizatat financiare, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare. Dhe kjo neve nuk do të na kompleksoj, kjo është përkundrazi, është stimul për të vazhdu, për të punu edhe më shumë, edhe për faktin që Komuna e Shtimes ka nevoj për më shumë fonde dhe për më shumë projekte dhe për më shumë investime, ashtu si që kemi thënë, për një shtime me një fizionomi urbane, edhe për një qytet që spaku të jetë i barabart edhe të ketë perspektivë, sidomos për të rinjt, po edhe për gjithë qytetarët e Komunës Shtimes, që të mos kenë opsione ikje, po të kenë të gjenë perspektiven për të jetu dhe zhvillu jetën dinjitetshëm në vendlinjen e tyre. Për vitin 2024, ku do të jetë fokusi, pavarësisht aty në projekteve që ju i përmendet kështu? Po, ju thashë, viti 2024 do të jetë akoma më i mirë se sa viti i parë dhe viti i dytë. Unë kisha përmend disa nga projektet që pritet fillojnë dhe qytetarët e Komunës së Shtimes që kanë qenë të vëmendshëm edhe i kanë dëgjuar qoftë zotimet tonë në fushat, po edhe ato që kemi programuar përmes qoftë dëgjimeve publike, qoftë temave që kemi ngritë në asamble. Kisha vequ ndërtimin e objektit Komunës së Shtimes. Në buxhetin qendror është e buxhetuar, domthonë, si projekt ndërtimi i objektit të ri të Komunës së Shtimes me një vlerë dikon 2.5 milion euro. Ndërtimi i objektit të ri, jo në total, po është aneks, domthonë gjysma e objektit të shkollës fillore në fshatin Petrov do të ndërtohet dhe pjesa tjetër do të rinovohet. Është po ashtu një projekt që është më tashmë i buxhetuar në buxhetin e Republikës së Kosovës.
fillimi i punimeve për dislokimin e entit special. Është një nga zotimet tona kryesore dhe është një projekt i madh, i cili është edhe projekt nacional, sepse enti special është institucion terciar në Republikën e Kosovës. Fillimi i punimeve për qendrën kryesore të mjekësisë familjare, po ashtu është një projekt që pritet që brenda këtij viti të fillojë gurthemeli i ndërtimit të këtij objekti, që do të jetë një objekt modern dhe do ta zgjidhë ashtu siç jemi zotuar për shumë dekada çështjen infrastrukturore të mjekësisë familjare në komunën tonë. Fillimi i punimeve të ndërtimit të qirdhës në fshatin Betrov, po ashtu është një projekt që do të fillojë sepse është i buxhetuar tashmë. Fillimi i punimeve në shtratin e lumit Shtimionja është një buxhet rreth 5 milion euro që është ndarë nga Ministria e Ambientit dhe Infrastrukturës, që jemi në fazën e projektimit dhe shumë shpejt do të fillojë procesi prokurimit dhe faza implementimit të këtij projekti, që është shumë i mirë pritur nga qytetarët e komunës së Shtimes. Është faza e dytë e tregut në qytetin e Shtimes. Faza e parë tashmë është finalizuar dhe pritet edhe faza e dytë, që do të jetë një shumë rreth 300.000 euro që do të financohet nga Ministria e Zhvillimit Rajonal në bashkëpunim me komunën tonë. Funksionalizimi i qerdhës së vjetër në Shtime, po ashtu është një projekt që shumë shpejt do të fillojë së implementuari. Funksionalizimi i qendrës së inovacionit, ju e dini që tashmë objekti i asaj që quhet observatoriumi në fshatin Rashinc ka përfunduar dhe tashti pritet vendosja e pajisjeve dhe funksionalizimi këtij objekti, që është një atraksion dhe një projekt inovativ, jo vetëm për komunën e Shtimes, por për gjithë Republikën e Kosovës. Ndërtimi i sallës së sportit në shkollën Hasan Prishtina në Godanc, po ashtu është i buxhetuar dhe pritet të fillojë punën këtë vit. Ndërtimi i unazës së madhe nga fshati Petrov në fshatin Rishak dhe do të lidhet me rreth rrotullimin e pishave dhe do të kalojë nëpër tranzit. Është një projekt që do të është i kostuar, i buxhetuar 2.5 milion euro dhe do të fillojë faza e projekt, jemi në fazën e projektimit dhe do të fillojë ndërtimi këtë vit. Është një nga projektet që më të rëndësishme për komunën e Shtimes, sidomos për fshatrat që gravitojnë përreth. Aty janë të ngulitur shumë operatorë me makineri i trandë dhe deri tashti, përveç që kanë dëmtuar rrugët e këtyre fshatrave, kanë rrezikuar dhe jetën e këtyre banorëve, dhe ky është një nga projektet më të mira që pritet të fillojë implementimin këtë vit. Ndërtimi i unazës së vogël, do të thonë në drejtim të Lipjanit, tashmë është në fazën përfundimtare. Këtë vit do të filloj edhe në drejtim të qytetit të Ferizajt. Po ashtu, restaurimi i shtëpisë së përshpirshme në komunën e Shtimes, ose ajo që quhet qendra rinore, është një projekt mbi 700.000 euro, që është projektuar nga qendra trashëgimisë kulturore në Zyra në Gjilan, dhe është në fazën e prokurimit i financuar nga Ministria e Kulturës. Këto janë pak a shumë disa nga projektet që pritet të fillohen në këtë vit. Para rreth një jave, ju jeni dëshmitar që ne kemi sjell një vendim në asamble, ne kemi pas zotim për krahjen përmes subvencioneve të nënave lehon apo të çdo fëmiu që lind në komunën Shtimes, me të ardhur në qeverisje që në 3 muajin e parë përmes një vendimi kemi filluar mi shpërndar nga 100 euro për secilin fëmijë të lindur në komunën Shtimes. Tashti e kemi bërë një analizë dhe kemi parë që kemi kapacitete për të arritur të shumë dhe kemi bërë një përshkallëzim që nga 1 janari, domthonjë çdo fëmijë që lind në komunën Shtimes, fëmiu i parë do të subvencionohet me 100 euro, fëmiu i dytë me 150, i tretë me 200, binjakët me 500 dhe për çdo njak tjetër me nga 500 euro. Kjo do të jetë një ndihmë, si më thonë, në momentin e ardhjes së fëmijut për çdo palë prind në komunën e Shtimes. Sepse që do të jetë vetëm për vitin 2024 apo deri në fund? Po, ky përshkallëzim do të vlejë për vitin 2024 me shpresën që në vitin 2025 ne do të gjejmë mundësi financiare akoma më të mëdha dhe këtë përshkallëzim do të arrisim nga vitin e vet.
Këto paka shumë janë ato që pretendojmë dhe po punojmë fuqishëm për të fillu punime dhe me shpresën për të në fund të vitit për të realizuar të gjitha. Kryetar, sigurisht ne ju urojmë suksese në punën e juaj dhe në realizimin e këtyre projekteve, po besoj që do të kemi përsëri ndonjë takim tjetër që do të flasim për realizimin e këtyre projekteve, me kaq edhe po e përfundojmë bisedën tonë për sonte. Edhe njëherë faleminderit për ftesën edhe me kënaqësi takohemi sa herë ju të na bëni ftesë. Shikues të nderuar, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen. Përfund dua të falenderoj sponsorët e emisionit, të cilët e mundsojnë realizimin e këtij emisioni, janë Promoplast dhe Intergraf. Ndërkaq, ju lë ta kem të ajtën e ardhshme, natën e mirë.